Kaluin pak në për datat të finaleve të kampionateve botërore. Kaluin. Kaluin po ku? I pari ka qenë në I pari Montevideo Uruguay Argentina 4-2. Vitin edhe orë deri 2000 vitin 1930. Da mor 2014 që gati është, veç që 83 vjet prej 1930 2013 që vojnë 83 vjet. Stashin 2014 që motë kampionin bëndohen Brazil në 12 që Shorianis me 13 kore kryje. Në cilin vend është zhvillu kampionati 2 botëror? I dyti vitin 1934 në Itali. Itali që Kosovaki 2 milion. Çka din më shumë rreth këtij kampionati? Disa interesante se Italia u shpall 2 herë kampion. Italia u shpall 4 herë, po 2 herë u shpall rrolla pa ndërprer. Në vitin 1934 ka mbajtur Jugoslavin 2-0 edhe vitin 1938 e ka mbajtur Hungarin 4-2 në Francë. Çfarë rezultati ka fituar Italia? 4-4 me 2 ka mbajtur Hungarin vitin 1938 në Francë. Tanë që s'ka post kampiona bëndohet deri në 50-ën. I hub 2 kampiona bëndohet, 42-ën dhe 46-ën. Se lufta 2 nëse vërdo këtë lufta tishtë aje në 50-ën nuk anohën në 45-ën, për të ishtë duhet me luë falifikime dhe në 50-ën s'ka luë, te vitin 1930. 1950-ën? 1950-ën Brazil, Uruguay ka mujtë Brazilën 2-1. Vitin 1950-ën mojnë, Brazil e shtash mojtë vitin 2014 shtash mojtë në Brazil. Dy herë mojtë Meksik, vitin 1970-ën Meksik edhe 36-ën Meksik. Në Itali u mbajt vitin 1934 edhe u mbajt vitin 1990 kur ka fituar ke Gjermania ka mujt Argentinën 1-0 gollën te golli Bremen 1-0 kohë te Maradona. Ka dy herë mbajt dikun. Në Zvicër, cilin është? Tishë vitin 1954. Në Zvicër. Vitin 1954 u mbajt në Zvicër kampioni botëror. Gjermani, Hungari, 8 minutë kanë dhënë Hungaria 8 minutë kanë dhënë 2-0. Qa ka këtu i Gjermoni ka këtu i 3-2, ato ka lëhes, ato ka lu Frank Pushkoshi, ka lu Kozhiz, Bozhiz, Ylla futbolit, po ato këtë, qështë kom thonë unë edhe qështë ka thonë popli, ato këtë, okollë që Gjermonia që ato ka bdje lujnë, po ato e s'lujnë se kështë bdje lujnë, po qështë pakalzojnë gazeta, qështë pakalzojnë internet atashtë, që asë pësë bëlluat, këshën pi, Gjermonë së këllu të aty bëdnore, këshën morë, këshën leksionë, këshën pi edhe, së kënë luft më forcu edhe e ka shkjeti që kërë mëjtë kampionati botërorë Shtetet e Bashkuarat Amerikës? Shtetet e Bashkuarat Amerikës më mëjtë viti 1994 Brazil, Itali 3-2 ka vitu Brazili edhe Italia e ka hup 3 penola Roberto Baggio, Massara edhe Baresi kjo viti 1994 më mëjtë në Amerikë në Amerikë vesh një herë më mëjtë në Amerikë e në Suedi Suedi vitin 1958-ën. Shumë interesant është, vitin 1958-ën, ecën adres të danisement të Pele, që të kom dhe gazetën, që të kom dhe fotografinë e tijë, që të kom kreshtë tash e këshyrë në paka mija. Henes pa e mund 17 vjetë, gjysë finalës 3 golla e kalun pjes, 2 Francës e kalun 3 golla, gjysë finalës Francës e kalun 3 golla në gjysë pjes. Kur që ka thonë? Pele. Pele. Edhe 2 golla e kalun finale me Suedin, që ka mujë Suedin 5-2. Ky ka qenë kampionati ti i parë botëror kur ka marrë pjesë. Henes pa e mund 17-16 vjetë dhe mujë, Henes pa e mund 17 vjetë e ka shpollë shtetin kampion bote që ke Pele 58-ën, 62-ën, 70-ën, 3 kupat botës, 2 kupat Amerikës, Pele 58-ën, 62-ën, e 66-ën u konë grupë me Bugorin, Garin që dhe Pele ka ndonë gullë. Edhe që ka Bugorin e poshë që po eliminuat edhe e ka vro Pele në minuti ja kalon ka thonë në kurs edhe u eliminu Pele u mëne ke vrojnë që ashtu ka ullu kalu i vrojnë me kom që ashtu a ko kush që mund të ashtu edhe i hupi kampionin bëndur gjartë e gjartën mas 4 vjetë edhe maj mëshën Pele 4 një Italin finalë në Meksik 4 kampionin bëndur a ko letor që mënin ka 4 vjetë s'ko shansa kër jemi të kampionatet botërore edhe në Kili është majt një vjetë vitin i menë që në gjartë e vjetë në mojnë Kjellë Brazit që Kosovaki 3-1. Këtu në konë shumë gëllë shënumë, sa konë Dërzhani Erkovici dinome Zagrepit me 4 golla, konë Sanchez Ishkijil dhe një me 4 golla, o konë Albrejt e Ungaris me 4 golla, o konë Garin që në konë me 4 golla, o konë Vaha 6 gëllë shënumë, sa Vaha i Brazil me 4 golla, në shku shumë interesant me 4 golla gëllë shënumë, sa. Një qëtër kampionat botëror, kërë në finale në përbalë Angli, Gjermani, në cëllin vetë ka shenë? 66-ën. Në? Ku mbajt? Në Angli, në Londër, 66-ën. Angli, Gjermoni,
4 dy në vazhdime. Ato valla një gol e keni po keq që ku puna po tash 4 me dy në vazhdime. Veç atje. E tash për shemb të bisedojmë me ti. Edhe me këtë kurdë. Po ata në ligë Gjermani sikur vitin 1964 çfarë shtetën ku. Atje po bëj gjatë, po bëj mosh atje. Çu zhvillu ndeshja? Çka finale Anglia Gjermani 66-ën. S'ke putej çish po çish. Po mendoj çish kanë shku me golla. Bin shku, in shku, vazhdi, in shku borës, borës të ishin vazhdime kota me dy. Kishë ka u Gjermania. Kalojmë 1970-ën, ku mbajt kampionati botëror? Vitin 1970-ën në mojt Meksik. Jën në final? Brazil, Itali, kota me një. Qysh u zhvillu ndeshe? Kush ka avancu? Ka dhejës Brazil 1-0, ka barazu Italia 1-1, të ishë dy ka këtuje Pele, ty ka këtuje Brazil, ka mujt kota një, edhe Pele u përshëndet, që ato te që ato i kalon funer për stacionit, veç kalu me një lojnë me Jugoslavin, vitin 1970 ishët Marakan 2-2, u përshëndet edhe i kalon funer futbolit. Sukur Argentina që u shpol kampin bote 7-8 në orën Beurat Melu, Argentina kampin bote 7-8 në orën 7-9 Melu me Jugoslavin, veç që kuj gjaji që 35 erë për stacionit, edhe aty e kumë shqyë që të kom biljetën, bile që të kom biljetën, aty e kumë shqyë. A më me po? Po, ala biljetën. E 1974-ën, kampionati botëror? 74-ën, vitin 1974-ën, Gjermoni. Gjermoni halon, dy një më mutje halon dhe Gjermoni halon. Ti jatëshe me sap halon, dhe se Ajaxi, Johan Cruyff, e mujke barjenë, ka 4-0. Po, Argentina, po mendoj, në Argentinë, në cilin vit është mbajtë kampionati botëror? E, mas 4 vjetë, vitin 1978-ën, papet më ka mujtë halon dhe 3 një vazhdime. Argentina. Qysh është zhvillu loja këtu? Qe biljeta? Edhe kje zapat, 1200 bom ka biljetën që kumë shqyra Argentina, kam me bota, kumë përshë Argentina. 8 ore Marakan. Edhe kampioni evropian në mod, Zagreb, Beograd, 7-6 në mod, shtetën i ka roshuë ti. Në 82-të në cilin? 82-të në mod, në Spon. Italia ka mujtë Gjermonin 3 me një. Po Lërosi u shpol, majtë meri gëshënu me 7 gëllë. Në qëtë kampionat? Po, në 82-ën. Në 82-ën. Në 86-ën? 86-ën në muajtë Meksik. E atë 86-ën djetë kush kalu Maradona. E ka mujtë Gjermonin 3-2. 3-2. Sa gola ka shënu Maradona në këtë ndeshe? A ti ka shënu 2 gola Maradona. 2. A 2006-ën në muajtë Gjermonin, vend që me fitu Gjermonia, ka fitu Italia. Kajtë interesant është qysh duhet, pa të zot i ka për shumë punë i duhet. Në Shtetet Bashkuarat Amerikës veç e të regove, një 1994, ma ndej vjen 98-a që ombojt në? 98-a ombojt Francë. Po, edhe? 98-a në Francë. Tu ka triumfu? Atë Francë ka mujt, da të Zidane, atë Francë a fitaj 3-0, atë Ronaldo ta në zdibja. Kunder? Ka pi diçka ja njëna kënjena, vish e shkeli Francë. Sa ka përfundit? 3-0. 3-0. 2002-të në ombojt atë në Japonia, Korej atje, e 2-0 ka fituar Ronaldo, 2 gola atje java Gjermanit, 2002-shin. Po, edhe kampionati i radhës ka qenë 2006-ën që mbajt në? E, 2006-ën Franca me Italin, Boras 1-1, të shqipas me 3 fitun këta italiant. Anin 2010-ën mbajt në? E, 2010-ën që më zetë, ma mujti, kja smonja ma mujti halon dhe në temë. Halon dhe 7-4 në finalë, 7-8 në finalë, 2010 në finalë. 7-4 në mujti Gjermania 2-1, 7-8 në Argentina 3-1 në vazhdime dhe 2010 në mujti Shletori Barcelona në mujti Halon dhe. Gjatë qësaj periudës 1930 dhe 2010, cilë kanë qenë gollashënus më të mirë? Më gollashënusi më mirë i Tana Kona, vitin 1958 në Zhao Fantonda i Francës 13 golla. 16-17 në konë 13 golla. Në kampionat Suedis, që mojnë Suedi? Në Suedi, 58 në Suedi, e tash 16 shtete, tash jenë 32 shtete, tash duhet me dhonë dikush 27 gola, 26 barazuet, për 27 gola për me kaluse.